nuk ndërpritet. Duke cilësuar këtë vit si më të vështirin, për shkollat, kryeministri Edi Rama bëri publik udhëzimin e Ministrisë së Arsimit se si do funksionojë procesi mësimor këtë vit. Kreu i qeverisë në bisedën me drejtorët e drejtorive arsimore njoftoi se do të ketë mësime deri në 3 turne, dhe në klasa do të futen jo më shumë se 20 nxënës me qëllim garantimin e distancimit social. Shkollat do të funksionojnë me 1, 2 edhe deri me 3 turne. Për shkollat me numër të madh nxënësit, patjetër që mësimi do zhvillohet me turne dhe orë 30 minutësh mësimi, ku në klasa, në mënyrë absolute, duhen respektuar rregullat dhe nuk duhet ketë në asnjë rast më shumë se 20 nxënës. Kryeministri tha se për kategoritë veçanta do të ketë edhe mësim online, por vlerësimin përfundimtar për njohuritë do ta marrin vetëm për mësimin në klasë. Për shkolla që zhvillojnë mësim të kombinuar, klasat do zhvillojnë javën e parë në mjedisat e shkollës, javën e dytë online. Dhe nxënësit si pas këtij skenari do të vlerësohen vetëm për mësimin në shkollë. Apeli shkon për drejtuesit e shkollave dhe mësuesit për zbatimin e masave kundër koronavirusit, duke filluar nga data 14 shtator, kur nisë edhe viti i ri shkollor.